Hamdi Salihi vazhdon të shënoj regullisht me ekipin e ti, ndërsa ka fituar tashmë dhe vendin e titularit me Washington DC. Goli fundit për sulmuesin e kombëtarit shqiptare ka ardhur në kupë US Open ndaj Richmond Kickers. Shkodrani dha avantajin skuadrës e ti në minutën e 24 në një aksion të shpejt kum poshti edhe portierin kundështar. Ky ishte goli 5 për Salihi në 7 ndeshjet e fundit, duke ndihmuar gjithmonë edhe më shumë skuadrën me finalizimet e ti. Por takimi i vlefshëm për kupë është dashur të shkojë në shtesë për Washington DC dhe nuk ka mjaftuar goli Salihit, pasi Richmond barazoi fal një penaltie. Në 30 minutat e shtesës, Saragoza i dha kualifikimin Washington DC, ndërsa në turin tjetër ekipi i kryeqytetit amerikan do të përballet me Filadelfjen. Ndërkohë është publikuar edhe lista me pagat e lojtarëve në kampionatin amerikan të futbollit MLS, ku Hamdi Salihi është në 20 lojtarët më të paguar. Shkodrani përfiton një rrog bazë prej 305.406 dollarë. Ndërsa me gjithë kombesimet që janë në sponsorizimet, shkon në 487.460 dollarë në një kontratë 3 vjeçare.